herju lajmërovat më parë se mysafiri im ia për kët fundvit është edhe këngëtarja e një urgjenci la mytezaj. Përshëndetje dashur. Përshëndetje më broma. Kam kënaqësinë që për kët fundvit po e zhvilloj një bisedë bashku edhe është njëra ndër bisedat tona të para. Po, është shumë kënaqësi. Faleminderit shumë për ftesën. Dhe uroj që të shkojë mirë. Faleminderit shumë. Të fillojmë, së pari ti je nga Tirana, po, nga Shqipëria. Po. Po më trego si ndjehesh kur vjen këtu në Kosovë, Prishtinë. Cila është ajo ndjenja jote, sa të pëlqen Prishtina? Në momentin që më thirrin, si për koncert, si për intervista, jam shumë entuziaste dhe në zërë presë që të vi, sepse këtu është një energji shumë e mirë. Është një rini shumë e bukur edhe shumë pozitive, edhe që gjithmonë më mirë presin, kështu që vi me shumë dëshirë, gjithmonë. Edhe këtë sezon, ke pasur shumë koncerte, ndërmje muzikore, intervista, këngët të tuaja janë dëgjuar dhe janë pëlqyer gjithkund këtu në Kosovë. Si ndjehesh për këtë? Po, është kënaqësia më e madhe që mund të përjetoj një këngëtar, që këngët e tij të pëlqehen, është çdo punë, çdo lodhje, çdo sakrificë shmëzohet në zero edhe është një kënaqësi e papërshkrueshme. Gjensila të flasim për vitin 2015, pasi edhe jemi në fund këti viti, po filloj me një vit krejt të rinë, të rego pak si shkoj këtë vit për tja, ishe shumë si të shumë pasi ka shkuar në mënyrën më të mirë të mundshme, mund ta radhis në vitet më të mira të jetës time, si në aspektin familjar, si në anën e karrierës, kështu që uroj që ky vit tjetë po kaq, ky vit që vjen tjetë po kaq e mirë sa ky. Në qëse do ishte akoma në më mirë, do ishte... Në tregoj qka do veqoje nga viti 2015, pasi edhe kënë ke lansuar, ka pasur dhe bashkëpunim? Për mua ishte era parë që bashkëpunoja me një këngëtar të Kosovës, edhe ka marrë shumë shumë seriozisht për qënë këtu edhe në tregun e Kosovës, sepse shikoj një interesim edhe një mirë menaxhim të gjitha strukturave që përmbajnë një këngëtar. Kështu që këtu ndihesh tamam si një këngëtare e vërtet. Kënga Ring dhe Aloan, mësi dhe kënga në bashkëpunim me muzik Amadoren, janë dy këngë që janë përgjërë mjaftë shumë, edhe këtu në të bisin e Make It Higher. Ring dhe Aloan është zgjedhur edhe si kënga e muaj i qëshor, dërsa sa i përket këngës me muzikun, ka ende që qëndronë të bisin tonë, pasi po votohet mjaftë shumë, edhe pse problem ka pasur pak në fillimet e soa janë kanalin YouTube, mirë po, shikuesit tonë e kanë votuar prapë se prapë. Po, falë zotit, të dyja projektit kanë shkuar shumë mirë, edhe unë jam shumë e knajshur me të dyja produktet që kanë sjellë. Trego pak se si janë pritë këto, si në qoftë në Shqipni, qoftë në Kosovë këto bashkëpunime? Ka ndalë jashtë për qëmërive të mija, unë prisja diçka më pak se kajq, ndodhi që zëgjë shkoj më mirë se që kësha për e shikuar, kështu që jam shumë e lumtur edhe falenderoj Zotin që më solli gjërat kaq mbarë. Mbi gjithë agjencila viti 2015 dhe në një ndryshim gogja të madhë, ku edhe fansa më duket se ju ka pëlqyer mjaft shumë kë ndryshimit, qoftë në banje... Po, në fakt duhet, se unë mundova që të bëja një ndryshim që njerëzit të mësojsh në shpejt, edhe i përgatita që të ringë dhe alarmë, pasa erda dhe me Amadorën më fuqishëm, edhe e përgatita të renin më përpara. Trego pak për këngët, në disa gjëra shkurta pasi është intervista e parë që po e realizon, të din pak edhe për ato kushi ka... Po, në fakt, Ring dhe Alarm është kompozuar nga një kompozitor rumun, tekstuarës i ka qenë një tekstuarës nga Shqipëria, Endrit Mumajesin, ndërsa këngën e ka kompozuar Alandi. Është një kompozitor shumë i njohur, si në Shqipëri si dhe këtu, në gjdo këngë që kanë zirë, a i pëthuaj se gjdo këngë, kanë bajtur firmën e ti dhe ka qenë një hit i vërtet. Më pas, Amadorën ka qenë e kompozuar nga Zavën Kris, teksti ka qenë nga muziku, edhe ka qenë një nga gjërat edhe një nga punët që unë e kam dëshuruar që me dëgjim të parë, gjë që për mua s'është e lehtë, unë jam shumë skeptike në materialet e mija dhe zakonisht i kthej, dhe këto kanë qenë bashkëpunëtorët e mi që kanë... Po të rëmë shumë për vitin 2015, nga të cilë shumë kam të mira. Faleminderit. Po të njëtë atë për ishpeson edhe për vitin 2016. Femrat më energjike, më dashur, më ëmbël, mund të vemi edhe me atë novkën si Hirusha Moderne. Si ndihesh për këtë? Se gjithmoni e ka që busqeshur, ka që energjike. Mua më vjenë për së brëndshme, nuk dita shpegoj këto, unë nuk e kam të shtirur. Unë këshu jam si në botën artit, si në botën time të përdiqme, njëtën time të përdiqme, me njerëzit që më rëthajnë.
kështu që kështu jam, thjesht më kështu jam edhe mbiem për brendshme. Sa i përket jetës, si është jeta jote, pasi edhe jetë juar me po, Beska Llakun, aktorin i njohur. Po, legalisht, po. Jeta ime është aksion. Unë dua të përmbusha në dy aspektet, edhe falë Zotit ja kam arritur, deri diku, sepse normalisht në aspektin e karierës unë mendoj shumë më shumë për veten time dhe dua shumë më shumë, por me kohën do vinë këto gjëra. Kështu që jam, kam si obligime në karierë, si obligime edhe në familje. Kështu që do thua që jeta ime është një, vjen në një ritëm shumë të shpejt. Dita ime njësë shumë shpejt edhe më bëllet po e shpejt. Gjinsila të projekte dhe me punë. Të ndërpresim pak bisedën tonë, për ditë të gjuar disa sekuencat këngëve tua që i ke lansuar këtë vitë dhe kemi për sërit. Ok, si. Atëheri dhe gjojmë këngë të Gjinsilës që i ka lansuar gjatë vitë 2015. Dalim edhe të diçka tjetër, sigurisht edhe gjithë shikuesit, fansat e tu kanë dëshirë ndoshta me pa edhe anën tjetër Gjinsilës. Më trego pak se sa je komplekse ti, në qoftë ndonjë koncert të ndin, në qoftë videoklipe kur gjyrojnë, sa ke komplekse? Komplekse, nuk jam tip që kam komplekse, nuk jam natyrë që kam komplekse, kam një siguri te vetvetja. Por normalisht që në qoftë se do i quajmë komplekse gjërat që duam ti perfeksionojmë edhe për t'i nxjerrë më mirë, më kujdesem shumë për çdo detaj, si në këngë, si në dukjen time, si në çdo gjë që ka lidhje me karrierën time. Kështu që unë thjesht kujdesem më shumë për to, jo se më kthehen në kompleks. Po rrjetet sociale sa i përdor? Po, në fakt mundohem t'i përdor. Unë këtu kam një mikun tim shumë të mirë, Butrintin, i cili më ndihmon shumë për rrjetet sociale dhe më thot që ti je shumë më shumë aktive. Më qera fjala, ju përshëndes, Butrintin. Edhe mundohem t'jem sa më afër fansave dhe njerëzve që më duan mua dhe muzikën time. Kështu që i respektoj në këtë mënyrë. Mundohem që t'jem sa më shumë aktive për ta. Sigurisht edhe ata ka komente ndryshme, si negative, po ashtu pozitive, gjithmonë bizatron. Po edhe ndoshta edhe të shkruajnë, qoftë në Instagram, qoftë në Facebook, sa mundosh me kanë aftë me ta mja, këthy ndosha përgjigjen, sa do pak? Po, mundohem sidomos me ata fansat e mi më të zjartë, që më shkruajnë gjdo moment të ditës, gjdo minut, mundohem që ta gjej një kohë, një pjesë kohës time dhe të shkruaj diçka atyre, sepse vërtet e meritojnë, me gjitha dashuri që në japin është më pak ta që mund të bëj për ta. Po nga viti 2015 ato veqoja ndo një dhurat, apo ndo një koment që ndo një fansi joti ta ka dhuru edhe ka qenë shumë, kalon shumë për shtypje. Në fakt janë pankartat që më kanë sjellë në shtëpi, lule, bluza me posterin, me fotografin time, ka pasur shumë gjëra. Për mua gjërat që janë shpirtërore janë shumë më të rëndësishme se ato që janë materiale dhe i vlerësoj shumë më shumë. Kështu që mua më zhdukur shumë shpirtërore gesti që ato kanë bërë një përmbledhje, një kolazh të fotografive ose të videove, edhe më kanë nisur dhe jam vlerë shumë e kënaqur. Po shpreson se gjithmonë kam e përkra, qovë kanë të tua për çdo gjë. Po më trego pak edhe për këtë pjesën e showbizit, ndoshta ka lajme ndryshme, sa i jep vëmendje këtyre lajmeve që postohen, ndoshta disa nuk janë shumë të vërteta? Unë nuk si jam tip që para bëj kompromise, por më është dashur që të qetësoj veten edhe t'i marrë si thjesht një gjë që e bëjnë për të gjithë, po gjithsesi unë mundohem edhe kujdesem shumë për veten tim edhe për imazhin tim, edhe mundohem që mos lejoj askënd të prishi imazhin tim. Edhe sepse për mua është më e rëndësishme se sa çdo gjë tjetër, se sa parat, se sa ndoshta intervistat, a nuk e di, janë për mua më e rëndësishme është imazhi im edhe vetja ime, kështu që nuk bëj kompromise me asgjë. Gjinsila, jemi edhe në fund të intervistës, pasi jemi në programin festiv, na trego pak se çka do presim nga ky vit 2016 që po afrohemi. Na trego pak se me çka do e fillosh. Unë fakt e kam bërë një plan shumë të mirë për vitin 2016, uroj që Zoti ta përmbushë ashtu se që unë e kam në kokën time. Unë kam tre projekte për të cilë, uroj që të treja të kenë sukses, si të treja, se në këngët janë për mua të gjitha një loj. Uroj që njerëzit të pëlqejnë ato qka unë bëj, edhe të jenë gjithmonë pozitiv me mua, kështu që unë do punoj për ta shumë fort. Po, edhe nuk do më dojë mos e shkënjej. Sa i përket duetit me Kidën që është... Po,
foliu shumë, është për foliu shumë rjetë sociale, në portale, në media. Më tregoj pak edhe për këtë pjesë, kur do e realizoni? Po, dueti me Kidën vjen fillt në bas këngës ti me solo, që do e nxjerë. Uroj që të shkoj gjithë gjë mirë, Kidën e njihni gjithë edhe doni gjithë. Unë jam shumë e entuziaste për këtë projekt. Nga erdhi ideja? Pse pikërisht me Kidën? Pse pikërisht me Kidën? Kida është shumë e talentuar, Kida është shumë këngëtare mirë, Kida është një vajzë shumë e bukur dhe që e duan shumë edhe që është kujdesur një lloj si unë, ndoshta për imazhin e saj. Edhe këto gjëra na kanë bashkuar edhe na kanë lidhur me njëra tjetrën. Këto fjalë ka është bukra për një kolege. Po, si ja, i meriton. Gjithsesi. Po më trego pak se si ke pra raportet me kolegë, qoftë në Shqipëri, qoftë këtu në Kosovë. Unë jam shumë e sinqert, nuk është se kam raporte shoqërore shumë të ngushta, unë respektoj shumë. Mundohem që për çdo kolegë të nxjerr anën më të mirë të tyre, edhe jo anën më të keqe. I respektoj shumë të gjithë ata që mundohen të punojnë. Edhe njerëzit që duan të punojnë, unë i respektoj shumë edhe i uroj gjithë mirat edhe suksese, se tregu është shumë i madh, ka vend për gjithë. Po, ka edhe aq shumë këngëtarë sa gjithë po janë shumë të mrekullueshëm, po besoj. Po, ata që din të punojnë edhe punojnë fort janë. Ashtu një rangatoje edhe te pasi gjithmonë po pëlqejë si domos edhe këtu tek ne. Gjensila është bërë, më me thënë si tradit këtu në emisionin e kitë hajër të këndojmë një pjesë, një këngë shumë të vogël, ndo shta 2-3 reshta, një strofë shumë të vogël, kështu që kësha për zëshirë dhe nga ti. Po më ndoj se kërë ring dhe alarma pa Madorën. Cilën e kema për zemër? Hajtë për këndoj Madorën. Baby ti jemi e mije, ama amadorën vetë mos mle. Baby ti jemi e mije, ama amadorën, baby mos mle. Po të përgëzojmë shumë për zërin, ka që bukur që e ke. Për fund, do shta një urim për fansat, për shikus të televizionit tonë, një urim për festat. Unë gjëja që dua më shumë edhe urojt gjithve shëndetje ratë parë, është gjëja më rëndësishme që kemi edhe duhet mundohemi të mbajmë fort kujdesemi për të. Shëndet, mbarësi edhe harmoni, edhe gjitha shpen baj. Edhe ne po të jurojmë ti gjitha këto dhe shumë sukses e tjera. Faleminderit shumë që ishe pjesë e kësaj interviste. Ishte kënaqësi edhe ti shumë e ëmbël dhe ma bëre këtë intervistë shumë të ëmbël. Faleminderit shumë, po shpresojmë që këtë vit e kemi mbyllur mbar me një këngëtare si ti. Uroj gjithë mirat.